Kam parë në Shkodër në takim, takimin e parë, vajzën tuar, por s'u kam parë ju në asnjë takim. Pse nuk ishte bashkuar fizikisht Josefina Topalli, foltorës? Mendoni se leviza politike që bëhet para 2021-shit në një farë forme nuk është pritur mirë, apo keni frikë nga një reaksion prej militantëve? Unë nuk kam frikë prej kujt. Të thush të vërtetën, nuk kam frikë. E përsëris prapë. Koha më ka dhënë të drejtë. Lëvizja që bëra ishte tharmi. Tashti është ka marrë për masa për shkak të një mirë arsyeve të tjera. Pa jo ka qenë tharmi dhe kjo është e vërteta. Të thush të vërtetën në një kohë gënjeshtar, si që thotë Oscar Wilde është një akt revolucionar, unë jam krenare për atë. Nuk kam gënjy për asë një qast kur, asë njerin. Dhe zhvillimet e fundit kanë tregu një gjë të tjë. Mund t'isha unë, ndosha e lënduar nga disa reagimet të disave, po jam politikanë, ose u li vetën, për të marrë me reagimet të tjera. Aq më tepër që gjatë kësaj periudhe, ka pas njërë shumë të nërshëm, demokrat që më kanë kërku të falur. Nuk e kena kuptu, nuk e kena ditë, atë kërkojnë falur. Mund vjen keqë, unë nuk du që më më kërku. Në fakt, retorikën politike foltore a erdi të kju nuk shkuat ju të foltore, për që e në korekt. Kjo është një mëri që nuk është se... Po kur dëgjoj gjdo tesë që unë e kam thanë gjatë viteve, kjo është një sot disfacion i malë. Atëherë, pëse nuk i bashkohen i fizikisht? Pëse nuk i... Prania fizike? Sepse nuk du të dëmtoj. Nuk është ashtë kurse ka kuptu. Po ju dëmtoni me pranin tuaj fizike? Jo, në nështë a nuk është momenti për me e ba një gjatë tjilë, kështë që është më mirë me që nuk pak. Duk është qenë më ashpër nda e tyre që janë në foltore? është më mirë që të flasim asë 6 marsit pastaj. Por unë aty jam. Me shpirt, me mend, me telefonato, me takime. Mendonë se duhet jesh më ashpër nda e Zotit Berisha? Jo. Duk kena rasë për të folur. Kështë tjesht politike.